Kalorës i urdhit të flamurit pas vdekjes për Filip Çekën, Suma, është vlerësimi i akorduar nga Presidenti i Republikës për një nga figurat më të rëndësishme të lidhës shqiptare të Prizrenit, Filip Çeka, Suma. Është njëri nga 500 nënshkruesit e telegramit që dega lidhës së Prizrenit për Shkodrën dërgoi në Berlin kundër lëshimeve territoriale të vilajeteve të Shkodrës dhe Dibrës apo kontributi i tij në mbrojtjen e Gucisë. Por është edhe personi i cili e ka pagzuar këtë moment historik me emërtimin Lidhja Shqiptare Prizrenit, pjesëmarrësi së cilës ka qenë ai vetë. Filip Çeka bën pjesë në atë grup adetarësh, luftëtarësh për liri, që nuk njohen në asnjë moment kompromiset dhe vazhdoi rrugën e tij të nisur pa më dyshje, duke mos e shkëputur fjalën nga veprat. Ai shërbeu qytetit të vet dhe adeut pa i bërë nder vetës, duke patur një vetmuhim, por duke nderuar qytetin e tij dhe familjen e tij. Presidenti i Republikës i jep Filip Pjetër Çekës Suma, pas vdekjes, titullin Kalorës i Urdhit të Flamurit. Në shenjë vlerësimi për veprimtarinë e tij adhëtare si antar i Lidhës Prizrenit, i shquar për rolin e tij luftarak në mbrojtje të Plavës dhe Gucisë, si dhe një nga nënshkruesit e telegramit dërguar Kongresit të Berlinit për mosoptimin e trojeve shqiptare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Në emër të familjes Çeka, duke falendruar presidentin për këtë vlerësim, Engjëll Çeka u ndal të kontributi i gjerë që Filip Çeka dha për Shkodrën dhe Shqipërinë. Falenderoj presidentin zotin Ilir Meta për këtë vlerësim që i bani familjes tonë dhe konkretisht Filip Çekës. Gjithashtu, një falenderim të veçantë kam për dy miqtë e mi dhe bashkëmotorët që kanë bërë në këtë zotin Flamur edhe zotin Genc që kanë bërë mundur për të bërë këtë vlerësim. Gjithashtu, një falënderim shkon për kryetarin e Unionit, unë mundova me gjetë Dashamir Ruçin, po nuk është, se ai ka bërë atë propozimin dhe ai ka meritën e tij. Filip Çeka u lind në qytetin e Shkodrës në vitin 1826 dhe rrjedh nga një prej familjeve më të vjetra shkodrane. Për kontributet e tij për adheun shtetit shqiptar në vitin 1978 e dekoroi për veprimtari patriotike Filip Çekën dhe banesën e tij u shpall monument kulture në vitin 1963.